se... Fotografi në vështron me mal. Jam bërë 23 vite që Lutfi e vokshi, se ka parë vëllajin e saj, Ademin. A i kishtë të rënë prit nga ushtria sërbe në afërsi të Kotorit. Pranda jeta duke mos ditur se a është gjalla po ka vdekur tashe 23 vite, për Lutfien e familjen e saj. Si që thot ajo, është mizëri. Me 19 prilli ka po 23 vjetë që është zhduk, edhe për fatin e ti nuk dihet asgjo. Vlau zhduk veti 23, do me thonë, njihet si grupi doktor Ademet. Përpjekjet për ta gjetur familjarin asnjëherë nuk janë dalur, me shpresën se ajo është gjallë, vokshi është ende në kërkim të vëllajt Ademit. Me njëherë pas luftës e kemi kërku çdo kohë. Edhe në përbudjet sërbis, edhe i kena kërku lista që kanë qenë, jo jonë të burgosën, jo është lista, kanë dohë për shembol, kanë fanë Ferezaj, është në list të burgosën e një doktora dhe mandimi, jena shku, si kena gjithë, s'kem lonë vend për kërku. E kalimi i viteve motrës nuk kja lecoj dhimbjen për fatin e vëllajt. Njëherë në fillim për shembol, ke thonë, a thu ku është, ku flenë, e kaftë, aftë, e kaftë. Dikun ma vonë, këton, a thu, nëse e kanë vrasë metodën, mënyrën, sa e kanë maltretu, ato krejtjen shumë tronë. Do më thonë veç, 23 vite na nakëfë, të pritë, një lajmë, të mendu që po gjenë diçka, po nuk. Ta zhvokshi ka hapur një nga shoqatat për të bagjeturet, e që edhe Fatime Zatriqi është pjesë e saj. Zatri që në këtë ditë të shënuar si dita e të pagjeturve kërkon zbardhjen e fatit të tyre. Shumë është e rëndë që shtu mos me ditë kur njeri zdim ku është, qa është, për ditë vala vjen, a vala vjen, as vjen, shumë është rëndë, shumë.